një mesaj Ali Ahmetit. Ali, si që sheh, unë kam shumë lehtë vinë Kërçov. Unë kam shumë lehtë sepse unë vi këtu me mesajin e bashkimit shqiptarve dhe një. Ne kemi thirë në 2009, në 2013 dhe çdo herë struga shqiptare, Kërçova shqiptare dhe ne vazhdojmë të themi të thirë. Ali, e ke një pyetje publike për mi. Çfarë të bësh kur të vish në strugë në tubim? Do vish për të përçarë apo për të bashkuarë?